Manjola Xhaxho, gjyqtare e gjykatës së Tiranës, një herë është kandidate për anëtare e Këshillit të Lartë Gjyqësor, me shumë gjasë do të kalojë me sukses procesin e vetingut. Hetimi administrativ i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit tregoi se gjykatësia nuk ka asnjë problem me pasurinë e saj. Sipas relatores Gjensila Pina, gjykatësia ende banon në shtëpinë e prindërve, një apartament banimi i bërë në vitin 2001. Ndërkohë që më parë Inspektorati i Lartë i Deklarimit të Pasurisë në raportin e tij kishte theksuar korreksinë e deklarimit të pasurisë dhe se nuk ishte kryer fshehje të saj. Pasërtinë e figurës së gjykatës Manjola Xhaxho e ka vërtetuar edhe Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar, ndërkohë që raporti i KLD-s nënvizoi aftësinë profesionale të saj. Në fund të seancës, Manjola Xhaxho ka kërkuar rikonfirmimin në detyrë, ndërkohë që vendimi do të shpallet në datën 14 maj.